Ashtu si që e theksova edhe dje, do më dhe, sot u paraqita, mas u njohë me urdin për ndërprerje në komandimit, sot u paraqita për të bërë kallëzim penal ndaj prokurorit përgjithshëm përkohshëm Arta Margu, si dhe kam kërkuar gjykimin e padisë civile në të njëjtin proces për cënim të figurës time si profesioniste. Çfarë veprë ke kallëzuar Arta Markun? Natyrisht për shpërdorim detyre parashikuar nga neni 248 i Kodit Penal. Është kompetenca kriminale trëna sipas? Po për shkak të subjektit. Unë natyrisht kam pretenduar një sër shkeljesh të rënda të normave kushtetuese dhe normave ligjore. Por shkeljes së këtyre nuk jam duke hyrë në thellësi, për shkak se i kam argumentuar në kallëzimin penal prej 15 faqesh që kam depozituar. Dhe më vjen keq që përfaqësues të popullit marrin përsipër të flasin emër të përfaqësuesve të shtetit, që jemi ne prokurorët, duke pretenduar ligjshmërinë e gjithë këtij procesi. Dhe nuk thë bëjnë gjë tjetër vetë se kthehen në personazhe të denjë për revistën Kunji të Haxhi Jusufit. Unë doja të theksoja asaj që i kushtojmë më shumë rëndësi dhe që u keq interpretua nga ana juaj dje, që unë nuk lirova zyrën e shtetit, nuk do mbylla dyert me çelës e budallallëqe të tilla të këtij lloji. Unë jam profesionist dhe si i tilli në nënshtruan vetëm kushtetutës edhe ligjit. Unë e kuptoj që me kokëforci dhe duke zbatuar ligjet në këtë vend nuk çohet. Për arsye sepse unë nuk mund të pretendoj të rinë në atë prokurori, për shkak sepse puna e prokurorit nuk shihet vetëm si me punën hetimore që bëhet, po ka të bëjë me një sër të drejtash dhe detyrimi që kanë të bëjnë me raportin administrativ, me përfaqësimin e institucionit prokurorisë në raport me tretët. Dhe kjo ka të bëjë natyrisht veprime me thesarin e shtetit, që është varësit Ministrisë Financave, që ka të bëjë me gjithë mirë funksionimin dhe organizimin e prokurorisë. Dhe për këtë shkak firma ime nuk njihet më në ato institucione. Gjithashtu, kjo ka të bëjë edhe me vërtetimet që marrin qytetarë të ndryshëm në institucionin e prokurorisë. Ajo mënyrë që zgjodha dje nuk është mënyra që unë dua të mbaj zyrën e shtetit, por është mënyra e një reagimit të një profesionisti, të një prokurori që nuk mund të lejoj kërkënd të nëpërkëmbi mua dhe kolegët e mi. Gjithashtu me këtë rast duhet të bëj thirrje të gjithë kolegëve në Shqipëri që të mos të vijnë dhe të mos lejojnë që të nëpërkëmben nga shokët e partisë digniteti dhe figura e tyre, sepse ata janë prokurorë të Republikës së Shqipërisë. Do të paraqiteni në prokurorinë e Tiranës, ku keni emërimin për të vazhduar detyrën? Por natyrisht me kokëforci unë nuk mund të pretendoj të rri në prokurorinë e Elbasanit për shkak të atyre që unë i theksova më sipër, por këtu është bërë për të thënë Shqipëri e sapo.